Nëntëvjetori i pavarësisë së Kosovës u shënua me seancë solemne edhe nga Kuvendi Komunal i Prishtinës, në të cilën mungoi kryetari i Prishtinës Shpend Ameti, nën kryetari Dardan Sejdiu e drejtor të tjerë të vetëvendosjes. Kryesuesi i Kuvendit Komunal Halim Halimi tha se pavarësia e Kosovës është kontributi i popullit shqiptar të Kosovës ndër shekuj. Halimi përmendi ish presidentin e ndjerë të Kosovës Ibrahim Rugova, komandantin legjendar të UÇK-s Adem Jashari, Zair Pajazitin dhe dëshmor të tjerë. E kjo ditë është 17 shkurti i vitit 2008. Shpallja e pavarësisë së Kosovës ishte kurorëzimi një rrugëtimi dhe sakrificje të gjatë, një rrugëtimi dhe mëshurie lotësh dhe gjaku për popullin shqiptar. Pas një shekulli robrie, ankthi shekullor u shëndrua në gëzim, krenari dhe lavdi për gjithë ata që sakrifikuan për këtë vend, për këtë shtet. Në emër të ekzekutivit komunal, asamblesë dhe ju drejtua drejtori administratës publike Muhedin Ushi, tha se sot duhet kujtuar të gjithë ata njerëz të guximshëm, të cilët nuk hezituan për të mbrojtur shtëpinë e atdhejun e tyre. Kosova është krijuar dhe është duke u krijuar me ligje, por edhe me jetë. Le të kujtojmë sot të gjithë ata njerëz të guximshëm, burra dhe gra, të cilat nuk hezituan për të mbrojtur shtëpinë e tyre dhe atdhejun e tyre. Në luftën e cila na u imponua, ata i dhanë Kosovës atë që ata kishin. Rinin e tyre, shumë prej tyre shëndetin dhe atë më të vlefshmën, jetën e tyre. Drejtori Nushi shtoi se festa sot është e zbet pasi që në Kosovë mungon komandanti UÇK-s për zonën e Dugagjinit Ramush Haradinaj. Për fat të keq në këtë fest të sotme, na mungon zotin Ramush Haradinaj, ish komandanti zonës operative të Dugagjinit dhe ish kryeministri i Republikës së Kosovës, i cili mbahet padrejtësisht në shtetin mik të Francës. Komuna e Prishtinës në nderë të nëntëvjetorit të shpalljes së pavarësisë organizoi një varg aktivitetësh kulturore dhe artistike.